qëndrim arrogant totalisht i kryeministrit. Ai nuk mund të jetë, le të themi, ai nuk është në parlament për opozitën, ai është në parlament për qytetarët. Ai duhet e ka duhet të shkojë në parlament në çdo seancë. Nuk mund të thotë që tani nuk vi më në parlament, a? Nuk po them që e ka me detyrim ligjor, por politikisht parlamenti është organi që e ka zgjedhur, më falni, Edi Rama si kryeministër apo çdo kryeministër në këtë vend. Dhe nuk mundet që kryeministri të jetë kaq mos përfillës, shpërfillës ndaj parlamentit. Por kjo lloj arrogance po përmend këtë qendrim politik, po edhe qendrimet e tjera politike. Nuk po arrin të si thua të shikohet si një moment për ta shfrytzuar nga opozita. Pse? Sepse në opozitën aktualisht e drejton Sali Berisha dhe Ilir Meta. Dhe Sali Berisha, unë vazhdoj ta them që e ka humbur të drejtën e tij morale për të protestuar, sepse nuk ka ç'ti thot më qytetarit të shqiptar. Ashtu dhe Ilir Meta, po ashtu ka kaluar kaq shumë në këtë vend, ai e ka të vështirë që të bindë se është një ofertë ndryshe. Kështu që nga kjo pikpamje, qytetari ka nevojë për një alternativë dhe kjo opozitë nuk është alternativë. Dhe sa më shumë të shtyhet kjo gjendje që opozita nuk është alternativë, aq më gjatë do vazhdojë të lëngojë edhe Rama me qeverisjen e tij dhe kjo nuk është në favor të vendit në rrit. Pam edhe një qytetar, shojmë, është shumë, okay, kemi para kryeministis kolegun Ermal Qori. Atëherë Ermal, po shpërndahet turma? Gjithçka duket që ka përfunduar zyrtarisht. Në fakt ishte fjala e ish-kryeministrit Berisha, ajo e cila finalizoi edhe këtë protest gjatë ditës së sotme. Duket dinë se dëgjohet mirë pasi ka edhe volumin të lartë të muzikës në sfond. Gjithatë qytetarët duket që janë le të themi larguar nga sheshi pikërisht ona godina përpara kryeministrisë, duke u shmangur në performë edhe gjithë protestët që la organizua pak më parë. Nuk ka pasur incidente, gjithçka duhet që ka shkuar mirë, pak deri në sofas ku shohim pamjet e operatorëve që qytetarët e